Islami në përmjet haditheve 2 Agjerimi, vetëm për hirtë Allahut Si që trasmeton në Abdullahu, i dërguari i Allahut pa që qofë mbi të ka thënë Islami është ndërtuar mbi pes shtylla Dëshmia se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi pa që qofë mbi të është i dërguari i ti, falje e namazit dhe e ezekatit, kryërje e haqët në qabe dhe agjerimi i muajtë Ramazanit. Tregon regon a ishja. Në periudhën e ignorancës, kër e ishët agjeronin ditën e ashures, pasta i dërguar i Allahut pa që e qofë në bitë, urdëroj që të mbahe këj agjerim, derisa u bë farz agjerimi i muajtë Ramazanit. Kër u bë farz agjerimi i Ramazanit, i dërguar i Allahut pa që qof mbi të urdhëroj. Kusht të doj, letë mbajë e kusht të doj, letë mos e mbaj, a gjerimin ashures. Si pasasaj që për cjell e bu e jub el ensariu, i dërguar i Allahut pa që qof mbi të ka urdhëruar. Kusht e a gjeron muaj në Ramazanit dhe pasta i shton edhe gjasht ditë të muajt sheval, është si të këtë a gjeruar tër vitin. Tregon e buhurera Miku im, Resulullahu, pa që qofë mbi të, më ka porositur tri gjera. Ta gjëroj tri ditë për qdo muaj, të fal dy rekate namaz në kohën me sabahut dhe drekës, namazin e paradites, dhe të fal namazin e vitrit në darkë para se të flejë. Si pas trasmetimit e buhurejrës, i dërguar i Allahut pa që qof mbi të ka thënë. Agjerimi më me vlerë pas agjerimi të Ramazanit është agjerimi i mbajtur në muaj në Allahut, në muaj në muharem. Namazi më me vlerë pas namazeve farze është namazi i natës. Një njeri nga rajoni i në me flok dhe mjekër të kërleshur, erdi të i dërguar i Allahut pas që qof mbi të i dëgjoj e zëri, por nuk kuptoj e fare që thoshtë. Më në fund u afruat e i dërguar i Allahut pa që qofën bita. Kur tha se don të të mëson të që është islami, me sti dhe pejkamberit pa që qofën bita, u zhvillua kjo bisek. Të falësh pes kohët e namazit në ditë. Përveç këtyre, a kam do një namaz tjetër që duhet të falë? Jo, por nëse dëshiron mund të falësh namaz në, në file, gjithashtu të agjerosh muaj në Ramazan. Përveç këti, a kanë do një agjerim tjetër që më obligohet? Jo, por nëse dëshiron mund të agjerosh vullnetarisht. Pastaj pejgamberi ynë nderuar i foli lidhur me dhënien e zakatit, ndërsa ai përsëri pyeti: "Përveç kësaj, a kam diçka tjetër që duhet t'i jap?" i dërguar i Allahut pa që qofë mbi të i përgjigjet. Jo, por nëse dëshiron mund të japësh sadaka. Ky njeri ndahet nga pejkamberi pa që qofë mbi të duke deklaruar. Pasha Allahun, nuk do të bëj as më te për asë më pak se këto që dë gjova. Me këtë rast, i dërguar i Allahut pa që qofë mbi të tha nëse që ndronë në fjalë, ka shpëtuar. Në përgjigjen që i dërguar i Allahut pa që a mbi të jep e këti personi, a përmendet për mëndet i dyti ndërgjerat që të shpëtojnë. Ndërsa si pas një hadithi tjetër, a është njëra prej 5 shtyllave mbi të cilët ngrihet islami. Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla dëshmia se nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi paqja qof mbi të është i dërguar i Tij. Falja e namazit, dhënia e zakatit, kryerja e haxhit në Ka'be dhe agjerimi i muajit Ramazanit. Agjerimi që mbart kuptimet e të qëndruarit larg diçkaje, e vetë përmbajtjes, e vetë frenimit, me forma të ndryshme ekziston pothuajse në të gjitha fetë dhe kulturat të ndryshme. Si pas disave, kjo adhurim realizohet duke qëndruar larkë ngrënjes, pirjes dhe mardhënjeve intime për një kotë saktuar. Si pas disave, përbëhet vetëm nga dieta, pra duke u larguar vetëm nga disa lojë u Ndërsa si pas disat të tjerve, kjo adhurim zbatohet vetëm duke heshtur, Ashtu si që egzistojnë grupe njerëzisht që agjerojnë në shenj pendimi, ka edhe prej atyre që agjerojnë për tu pastruar nga mëkatet, si dhe nga ata që agjerojnë në shenj zije. Në Kuranin Fisnik të regohet se popujtë e mëparshëm e kanë pasur obligim agjerimin, që ka bënd të qartë se agjerimi ka qenë një adhurimi lasht i pasvëndsuëshëm. Në historin islame, agjerimi i ashures, është agjerimi i parë që ka mbajtur pejgamberi paqja qof mbi të edhe muslimanët. Agjerimi i Ashurës praktikohej nga hebrejtë e Medinës. Ata ditën e Ashurës e konsideronin ditë feste dhe e kalonin me agjerim. Kjo me siguri duhet të ketë qenë një traditë e mbetur që nga koha e Ibrahimit, sepse këtë agjerim në periudhën e ignorancës e mbanin edhe kurëshët dhe disa fiset të tjera arabe. Madje ekzistojnë transmetime si pas të cilave i dërguar i Allahut pa që a qofë mbi të, si që kam bajtur në mek para hi gjretit, a gjerimin e ashures e kam bajtur edhe pas i në Medin. Kur pe i kam beri yn erdi në Medin, pas e he brejnë të a në dit në ashures dhe i pyeti për arsye në a në këtë dit. Hebrejt ju përgjigjen se Allahu në këtë ditë e ka shpëtuar pejgamberin Musa dhe bijtë e Izraelit. Prandaj pejgamberi Musa e ka agjëruar këtë ditë në shenjë falënderimi ndaj Zotit dhe se ata ndiqnin pejgamberin e tyre, Musa. In. Prandaj agjëroni në këtë ditë. Atëherë i dërguari i Allahut paqja qof mbi të tha. Ne jemi më afër Musait se ju dhe jemi më të denj për ta bërë një gjë të tillë dhe i urdhëroi muslimanët që të agjeronin në këtë ditë Bashk me të dërguarin e Allahut, pa që e qofë mbi të edhe muslimanët e agjeronin ditën e ashures, deri sa u bë farz agjerimi i muajt Ramazanit. Pas i u bë farz agjerimi i Ramazanit, agjerimi i ashures u lanë dëshiren e njerëzve. Këtë proces, a ishja e tregon kështu. Në periudhën e ignorancës, kur eshet e agjeronin ditën e ashures, pas ta i dërguari i Allahut, pa që e qofë mbi të, Urdhroi që të mbahej ky agjërim derisa u bë farz agjërimi i muajit Ramazanit. Kur u bë farz agjërimi i muajit Ramazanit, i dërguari i Allahut paqja qof mbi të urdhroi. Kush të dhoi le ta mbajë e kush të dhoi let të mos e mbajë agjërimin e Ashurës. Një grua nga sahabët e quajtur Rubejje bint Muawidh për cilë këtë kujtim lidhur me agjerimin e ashurës si forma e para agjerimit për muslimanat. Në mëngjesin e ditës e ashurës, i dërguar i Allahut pa që qofë mbi të dërgoj një mesaj në fshatrat e ensarve për rreth Medinës. U shë ka filluar ditën me agjerim, leta plotsoj agjerimin e ti, dhe ku shë ka filluar ditën pa agjerim, leta plotsoj ditën si agjeruës. Pas kësaj, edhe vet ne agjëruam, edhe fëmijët u përpoqëm të shtynim të agjëronin. Me aqë sa tishtë e mundu. Në ditët e agjërimit, ne gratë shkonim në gjami, usajonim fëmive ta në lodra prej leshi me njyrat të ndryshme, dhe kur ndonjeri prej tyre kujton të urin dhe qante për të ngran, i jepnim këtë lodra për të haruar deri në iftar. Nga një piesë e madhe e djetarve, është thënë se agjërimi i ashures, është në ditë në dhjetë të muajt Muharrem. Kure kanë pyetur i bëna basin se në cilën ditë a gjeron të pejkamberi pa që qofë mitë, është përgjigjur në ditë në dhjetë, ndërsa në një trasmetim tjetër thuhet në ditën në e nëndë. Kure njoftuan pejkamberin pa që qofë mitë se hebrejnë dhe të kryshterët e kremtojnë këtë ditë, duke lëndë kuptohet se a gjerojnë në ditë në dhjetë, a i thaë, Inshallah vitin e ardhshëm edhe ne do ta xheroim në ditën e 9 të muajit Muharrem. Por vitin e ardhshëm, ende pa ardhur ky muaj, i dërguari i Allahut paqja qoftë mbi të jetë. Gjithashtu ka transmetime sipas të cilave Muhamedi paqja qoftë mbi të ka porositur që të agjërohej mos pakut dy ditë, pra jo vetëm dita e Ashurës, por bashkë me të edhe dita e 9 e muajit Muharrem ose e një mbëdhjeta, në mënyrë që muslimanët të mos u përngjajnë hebrejnëve në adhurim. Edhe i bëna basi, i cili ka përcjeli informacione lidhur me agjerimin e pejkamberit tonë të nderuar, thotë, Dalohun nga hebrejt duke agjeruar edhe në ditën e nëndë edhe në të djetën e muajt muharem. Kështu që kuptohet se pejkamberi pa që qofë mbitë ka porosidur që të agjerohet jo vetëm dita e ashures, por dita e 9 dhe e 10 e muajit Muharram ose e 10 dhe e 11 me qëllim që të mos imitohen e brejnë në këto veprime, si dhe për të parandaluar dhe përtimin e bestytnive të ndryshme në strukturën islame. Ndërkohë që pejkamberi pa që qofë në dhe sahabët, e praktikonin në këtë mënyrë a gjatë periudhës së medinës, zbritën a jetet e para që urdhëronin a e Ramazanit. O besimtar, ju është urdhruar a gjërimi ashtu si që që urdhruar atyre para jush, që të mund të ruhen nga të këqiet. A gjërimis gjatë disa ditë, por nëse ndonjeri prej jush është i ismur ose duke uftuar, leta a gjëroj aqë agj ditë sa i ka prishur në ditë të tjera pas. Ata që kanë vështirësi për të a duhet të ushqenë si shpagim nga njët varfër për gjdo ditë a E nëse ndo jep më shumë se kaq, kjo është edhe më mirë për ta. Por, a gjërimi juaj është më i dobishëm nëse e dini. Kto e jetë u kanë njohur një farë fleksibiliteti dhe lirije besimtarve, kështu që të smurët ose uftarët mund të plotësoj në një kohë tjetër a e Ramazanit. Pas një farë kohë, me urtësin hynore, janë shpallur dispozitat reja lidhur me agjerimin. Në ajetin që flet për agjerimin, shprehja we aleledhine ju ti kunehu, dhe të thot edhe ata që kanë vështirësi për të agjeruar, por edhe ata që e përbalojnë me vështirësi agjerimin. Për këtë arsye, në periud me partë islamit, nga sahabët e nderuar kushka dashur ka agjeruar e kushka dashur nuk ka agjeruar, dhe ka paguar shumën e caktuar për ditët e pa agjeruara. Më vonë, në përmjeta jetit kuranor, pra kush nga ju që e arrin këtë muaj leta agjeroj, agjerimi Ramazanit është bërë farz për gjitha ta që e mbërin këtë muaj. Në këtë mënyrë, gjendje uftarit dhe të sëmurit, të përmendura në jetet e mëparshme, janë marë parasysh dhe këtyre personave u është lejuar t'i kompesojnë në ditët e pa gjeruara, pasi t'u kaloi së mundja apo pasi të kthehen nga ultimi. Gjithashtu, leje që të shpaguhen ditët e pa gjeruara duke u të varfrit, kam betur në fuqi për pa të pa të cilët nuk janë në gjendje të agjerojnë dhe për plejst në moshtë të thellë. Krasë kësaj, si pas disa haditheve, Allahu i lartë madrishëm e kalirua rubin që të dhtimit nga gjysma e namazit dhe nga përgjësia e gjërimit, ndërsa grave shtatë zana dhe me fosh një në gji u ka dhen leje që ti kompesojnë më vonë ditët e pa gjëruara. Si të gjithë e këtyre argumenteve të sëmurët, gratë shtatë zana dhe ato me fosh një në gji, ditët e pa gjëruara gjatë muajtë Ramazanit i kompesojnë duke e gjëruarë pasi tu kaloi situata specifike për kartse. Kurse pleqët që nuk janë në gjendje të agjërojnë ose të smurët që nuk kanë shpresë se do të shërohen, janë të privuar nga kënaqësia e agjërimit. Prandaj Allahu fuqi plot për ta kompensuar këtë privim, qoftë edhe pjesërisht, i ka urdhëruar që të paguajnë një shumë të caktuar.